there were Sudan, and there were Egypt, and there were Bismarck. Точнее, раз я закончил промоутинг, презентой, мне надо есть туда, надо быть много мужем, и видеть. И видеть, как говорят, это я купил на профессоре, точнее. Я будет тут вам все гаили. И были видеть, до тех интересов я закончил. Надели мне ингредиент за 30. Правда, коммуникили, видеть, давайте. Все технология, технология, кавитур, а то мая, сожжене, нука винта и мажиной дот. Роботы, цичелини, девайсет, ревиз шамакир, ты па индекады, и па имени мужа принеси. И говоришь, па технологии, не сот, он был на то, что цивят, ищем на имагинат, он там па индекады. Шверсой, че, кеми интерес, для тексионы, да и вас тексионы до сих пор кейта да пикира. Уроки кейта пикира, а фарда по сей пикира, и до такие дискуссии по кейта да пикира. Пендеры, да, уроки нам иди на финансы интересно. И второй сюксес, да, пендеры. Мы должны подзвониться, чтобы. Я подавал мне шагом. Okay. Më bërëma dhe nga mua, unë jam Idi. Jam shumë i lumtur që jam këtu me ju sonte, që shoh njerëz nga fusha të ndryshme, koleg. Dua të bëj një falënderim shumë të madh Universitetit Evropian, që më bëri ftesën dhe mba mundësinë që ti tregojmë sot sistemet. Dhe sot do flasim për dy gjëra. E para, është një pajisje multimediale që të gjitha jemi me vete, smartphone. Smartphone, një pajisje që në do të mundur komunikimi. Një pajisje që në kalitur me rjetët sociale, si Facebooku, Whatsappi dhe Skype. Ne mundemi të gjemë muzikë, të luajmë lojra, të përdorim si aparat fotografik, të navigojmë internet, pra, si që dini, mund të bëjmë çdo gjë. Smartphone-in e mbajmë me vete në shtëpi, në zyrë, në shkollë, në institucion, si që jemi këtu, gjithë kam me vete një smartphone. Dhe, të gjitha kombi edhe që ju thash, ne jemi të ratuar nga pajisjet të tjera. Për shumë, në shpi, kemi një televizor, kemi një sistem audio, kemi një PlayStation, kemi një frigorifer, kemi një ngrose, kemi furin, e epurin, në zyrë, kemi kondicionerin, kemi kompjuterin, kemi dhe aparatin e kafes. Këtu ku jemi sot, kemi një videoprojektor, kemi një ekran, kemi dhe dritat. A janë të rafta këto të komunikojmë me ne? Si që mundet me ne të komunikojmë në përmjet smartphone-it me njëri tjetër. Pra, mundet këto të komunikojmë me ne? Pa tjetër që po. Sepse unë ekranin shkoj këtu, dhe mam të qenësit, mundet të komunikojmë. E ngre, ose ujë. Dritat. Mundën të shkoj t'i ndes dhe t'i fikë. Videoprojektorin kam të rekomandën që ndes edhe e fikë. Por, a janë të afta këto pajisje që ju thash, të komunikoj me njëra tjetërën? Pa tjetër po, sepse gjithë shka komunikojnë. Dhe kjo është bota e sistemeve t'integruara. Për aftë e kjo video, pamë që një person doli nga zyra vetë, mori aparatin smartphone, gjera parë që ju në të duon, dhe smartphone-i e pyeti që parë më të dojë për ty, a i parë më të dojnë shpiti. Dhe smartphone-i automatikisht, logariti se ku a i ishte në përmjet dhe ndodhjes e GPS-it, logariti kohën që dojë duhet të shkojë në shpiti, dhe i ta për pregatis shpiti. Gjatë kohës që kjo personi për shkonde në shpiti, sistemi
ajro si shpin, ndezi gritat, pastaj ndezi ngrojen, ishte furi gatimi që kështë në ngjellë nga ti, e ngrojen e gjellën. Kur vajti në shpin, pyrë të tjesht e përri me drita derës, dhe derë ku hapën vetë, sistemi alarmit u shaktivizua, dhe kjo sa prapi derën tjesht, mori kapën që ishte gati. Dhe kjo është gjera e dytë që unë do të bisedoj sot. Por do të shohim një pak sistemet e integruara deri dje. Ishte një luks që shumë prej njerëz ishin të aftësit shijonin. Pse? Sepse ishin kushtueshme. Dhe ka pasur raste që janë më të kushtueshme se vetë godina që ndjekën. Duhet një dhomë apo stafat për server. Kjo është një dhomë tek një shtëpi. Tek e cila kanë instaluar të gjitha pajisjet që duan të kontrollojnë. Dhe siç e shikoni nuk janë pak. Dhe këto janë për një apartament, jo për godinë të madhe. Dhe e treta, këto sisteme mund të implementoheshin vetëm në rast se godina ishte në fazën e projektimit. Pra asgjë nuk ishte filluar. Sot po flasim për një revolucion. Po flasim një revolucion sepse këto pajisje po bëhen të prekshme nga të gjithë. Po bëhen akoma më shumë inteligjente dhe mund të aplikohen në godinë të re ose të vjetër. Kjo sallë këtu sot mund të quhet se është një sallë inteligjente, sepse në mëngjes që erdhëm ne që bëmë instalimin e videoprojektorit, sistemit të audios, ne instaluam edhe pjesën e ndriçimit dhe pjesën e ekranit. Pra është një godinë që është ndërtuar dhe ne prapë do ndërhyje tona pa pasur nevojë që të prishim. Dhe çdo gjë është wireless. Sistemi është i thjeshtë në përdorim, nuk zë atë dhëndin e madh të atij rrafut, sepse gjithë ai rrafu zëvendësohet nga një modul gateway që është këtu. Dhe është totalisht modular. Pra mund ta fillosh me pak dhe pastaj gjatë kohës ti shton pajisje të tjera. Ky është njeriu. Dhe njeriu, siç e dini gjithë, komunikon me natyrën nëpërmjet shisave. Kemi shisën e shikimit, të dëgjimit, të prekjes, të shijes dhe të mohatjes. Ne marrim informacion, truri jonë e përpunon, dhe komunikojmë. Si mund të marrë këto pajisje të komunikojmë me njëra tjetrën, me të njëjtën logji, me shisat, procesim, memorizim dhe elementet e komunikimit. Kuptohet që shisat në gjuhën e teknologjisë përkthehen në sensor. Procesimi dhe memorizimi është një pajisje, një modul gateway. Dhe elementet e komunikimit, që do t'i shohim pas pak, janë modulet që instalohen nëpër ekranet e motorizuara, nëpër dritat. Pra, të gjitha pajisjet komunikojnë me njëra tjetrën. Në momentin që detektori i tymit ndjeu rrezikun e zjarrit, aktivizoi aspiratorin, i cili mund të ishte edhe i fikur. Dha sinjalin e alarmit, dha sinjalin e celularit. Komunikoi me dritat që u ndezën dhe u fikën. Komunikoi me dritat e tjera që treguan daljen e emergjencës. Dha se që shikoni, gjithë shka komunikon. Këto, le të themi tash, janë shqisat që përdor sistemi. Ky është një multisensor, i cili arrin të kuptoj lëvizjen, arrin të kuptoj luksin e dritës, sa luks kemi të brënda, tregon temperaturën, dhe është edhe sensor sismik, le të themi, në rast se ndjen internet. Është ky sensori, mund të bëni një gjiro. Këto janë modulet që komunikojnë me dritat.
ose pajisjet e tjera elektroshtëpiake. Kemi komunikimin me drita për komandim on-off, komunikim me drita LED, komunikim me drita që dimerohen, me komunikim me grila, porta garazhi, ekranet motorizuara si ty. Ky është sensori zjarri, sensori ujit, i cili mund të parandaloj një rjedhje shumë të vogël e cila mund të thetë një katastrofë në shtëpi. Ky është sensor shiu, i cili jo thjesht nga tregon ka rën apo nuk ka rën shiu, ky tregon dhe se sa milimetra shi ka rën. Pra ju në qovë se vendosin të sensorin diku jashtë. Imaginoni se sa më efektiv do jetë sistemi i vaditjes, sepse në rrasë nuk bje shi, a i do vadisi. Në rrasë bje shi, a i kesh nuk do vadisi. Ky është sensor, e temi është një weather station, përveç asaj kontrolon dhe komunikon me ajrin brënda shkistuaj. Në rrasë se ajri nuk është cilësor, ky ju lajmëron direkt. Kemi sensorët që vendosen në përdyre ose në darë. Këtu është një sensor. Këto janë bravat elektrike. Këtu është sensori që është montuar tek pjesa dritares. Ky është, le të themi, është priza inteligjente. E cila është mënyrë, dhe me këtë është mënyrë me thjesht ju të bëni një ambient inteligjent. Pse? Sepse vendosin direkt një prizën që keni. Kjo, përveç mundësisë të komunikimit që na falë, na ndihmon të eliminojmë rreziqet. Sa për një nesh e dim që në përshtëpira ka fëmijë dhe vegjël që gjithmonë janë kurioz të fusin ato tela. Sa për jush e kam pasur të rastin do, që gjithmonë kam harruar një epur. Ne mund kombinojmë një detektor lëvizjesh me një prizë inteligjente dhe t'i themi që në rast të tim nuk t'jem prezencë njeriu në këta ambient, dhe temi për 30 sekonda ose për 1 minut, atër e fike e kurin, në rason e kam arru në rëzë. Kjo në tregon dhe në kore hale se sa është konsumi i pajisjes që ne kemi vendosur atje. Që në intereson që të në tregoj, në intereson, sëpse shdoj gjë përkthehet në energji, ne të gjithë dom që të kursejnë, kursimi përkthehet në para. Dhe të flasim që i tashi për njësin e procesimit dhe si arin që të komunikojnë me këto pajisit tjera. Si që thamë është wireless. Thamë ishin shqisat. Shqisat në djeni një lëvizje dhe komunikojnë direkt e njësia procesimit. Njësia procesimit pasaj komunikon po prap wireless me njësit e komandimit. Imaginojnë një pak përshim. Keni fëmijët dhe nuk jemi në shpirë. Ju vjen një alarm në të alarm duaj që fëmijët sa po kam plëcuar 3 orë duke lozur PlayStation. Dhe sistemi automatikisht ju pyet, doni ta fikin PlayStation-e? Dhe, arim të ato të në shë që të fasin. Drita të letë, mund të shmangin ato telekomandët dhe zdiqme që asë njerë një përdojnë që janë shumë standarde. Mund të kemi një interfejs të tjilë që ne zjetin fix njërën që duham dhe intensitetin. Ne mund të komunikojmë në akvariumin, në përbjet sensorëve të tjerë që mund të vendosën brënda. Sensori CO2, sensori kalqë në temperaturës i të ashit. Këtu të regohet pjesa interfejsit që komandon drita të dimer, që praktikisht çdo dritë mund të kthehet e dimërueshme. Dhe tashi do të tregoja pak ndërfaqen, si duket kjo aplikacion në celular. Kjo është faqa e parë e iPad-it, si që shikoni në tregon orën që jemi këtu, tregon kohën,
dhe inicialin i vogës se të tregon djel, dhe të përgjarë së snap. Kjo është demo. Është demo që kanë krijuar për të në treguar se kush janë aftësit e plotat. Nëse shkojmë tu, dhe videmi tu. Kjo është salajon. Tregon orën, tregon kohën, dhe këtu poshtë kemi një pjesë të komandimeve që kemi këtu në salë. Ekrani. Përëm dita. Ne që nuk ishim kohë sot që të bëjmë më shumë gjëra dhe kjo sala, në mi dhe të bëjmë demon që të kuptoni më shumë se diri ku mund të arjetë integrimi. Tu si Shqipëri që një të gjitha në dhoma të shqipisë. Fillëm që nga salonin. Tregohet salonin, si që kuptuar dhe vetë ndrikat, fiket, ndizën, ndilat, mund t'i ngrejnë. Kjo është pjesa e ndërqimit led që kemi. Ky është sistemi audio. Do flasim të për sistemin audio. Këtu kemi telekomandat. Kemi ngrojen. Dhoma e fëmijëve. Ky është ai Xbox i famshëm. Dhe pasim dhe pak për pjesën e audios. Kish aplikacioni. Këtu kemi vendosur tre boxe. Kemi vendosur një, dy, është ai boxi sipër dhe tre boxe. Dhe të qikojmë për të shi se qëfar mundësish në jetë pyllë e sistemi. Me anë sistemet të integruara, qa është arritur? Është arritur që dikush shkon të citofonia juaj. I bje zides, dhe thirja vjen direkt, të pajisja juaj multimediale. Ju jeni apo nuk jeni në shtëpi, mund të shikoni direkt se kush është. Që ose është dikush që se njëtë një thotë, më vjen kishë nuk të hapë dhe dhe nëse, po është i kalamajtë. Kemi pjesën e skenave, që mund të ndërtoni juve skena si mbas qefit tuaj. Për shëmbull, unë në shpinë time kam ndërtuar dy skena, skena normale dhe skena relax. Dhe pjesa e skenës normale, kam thënë do ndizën drita, do ndizën televizore që të qikoj një film, kurse dhe pjesa e skenës relax kam ndërtuar punë, do fike televizori, lejt do këthejt në një njërë të kuqe dhe temi, që të mamë falë qëtësi, do fike pjesa e dritave tjera, dhe automatikisht do filloj muzika, një muzika e laksusa. Dhe të gjitha këto, i keni palimin. Një falimin. Në zonë të se, në mundë të rinjë që flasë, ju e me orë të dhe në mundë rinjë një atë të tërtu, po sot ishe një vërtit vërtet e doqme. Vetëm pjesa që dhe të integromim sistemin të kjo salë, që ja të regova. Pyrkja? Urdo? Jo. Teknologjia në në fatë komunikimi, në ke shko ke një forë për komunikim tu.
Sa kushtojnë shpenzimet? Shiko, kjo është një pyetje e cila nuk mund t'i jap një përgjigje të saktë, sepse është në varësi se sa gjëra do integrosh. Po le të themi për një apartament të vogël që deri dje mund të kushtonte minimalisht 10 deri në 15.000 euro për ta bërë një sistem të tillë, sot duhet 2.000 euro. Dimëri i dritave të ngrota në fazë nuk e shoh. Po. Dimëri me dritat të ngrota në rezistencë. Po. Si funksionon me vatet të mbarë? Me kapacitet të lartë. Do vendosesh shumë sensor që të ndash nga kesën. Ky është një sistem revolucionar dhe sa do që shifra tek disa persona mund duket e madhe, unë jam i bindur që për një kohë të themi prej 2 vjetësh, ky do jetë prezent minimalisht në 50% të shtëpive në Shqipëri. Nuk po flasim për apartamentet e reja që ndërtohen. Gjithë pallatet e reja që ndërtohen, jam shumë i bindur që këtë sistem do e kenë të implementuar që në fillim. Pra ti kur shkosh blesh një apartament të ri, do ta kesh inteligjent. Sepse benefitet janë të panumër. Nga eksperienca jonë është... Sa kam filluar apo... Aplikime e kemi pasur brenda një kohë shumë të shkurtër, një numër që e ka lërë për shpërin tonë. Nuk e prisim nga as vetë, dhe më thëmë, në fillim, që mund kishtë e këtëlloj kërkesë të regu. Sepse është një të gjithë si me celularin. Kur dorit celulari iPhone i parë në 2007, mua personalisht, që në të kohë isha adoleshen, mua më duke i sjellër e paprekshme. Më duke i sjellër, dhe i sa fajnë mund që i kësha prinduar dhe një iPhone në të sot letë, e falot se kësho dhe shikore, si nuk gjande. Mirë, po sot, ku jemi sot? Të gjitha, ku sa e nuk ka smartphone? Kuro. Sot, të sigur ta janë, të... Sa të sigur ta? Atyre që ti të arish të komandosh të pajisje, e para punës njerë që duhet të futesh të duhet të dish kodin e wireless-it të shpis. Do të është okej, okay, shumë veta mund të gjenë. Do të duhet pasaj që ti gjesh IP-in që ka këtë pajisja, do të duhet që ti gjesh username-in dhe password-in që të futesh brënda, që të futesh në sistem, dhe pasaj të duhet dhe pini. Pra ke 4 pasforte. Unë të që një qka? Ura. Kosto më i mbajtje? Zero. Sepse është një sistem shumë i thjesht. Në qovë se e ke bërë dhe garancis, do e këtesh do marrë është një bajsje të rrë. Qëfar ndodhë nëse që rëndirë dhe i sistem? Urdo? Qfar ndodh nëse qëroditet e sistem? Qfar ndodh që të qëroditet? Qfar ndodh nëse qëroditet e sistem? Si mund të regulohet? Si mund të regulohet? Ky sistem, të pjesa e brëndshme që pastaj mund vish të shikosh, ka një USB stick, e cila është pjesa e memories recovery. Pra, nëse një përdorues që nuk është i avancuar, shfutet për në sistem, dhe fillon nga të mund gjera, të cilat bie ndesh me njëra tjetrën, e vetëm një gjë që duhet të bëj, është të shkoj të recovery, dhe t'i bëj një restore. Po recovery se bëndot vetë, Urdo? Recovery se bënd vetë, do të automatikisht kur ta... Mund t'a bëj vetë automatikisht, mund t'a bësh edhe ti, kur të duash. Po ti nuk kjerë, në momentalisht nuk kjerë prezentë, në vëndodhe të matërë të gjithë të shkoj. Lëpë shimë për e bërë dhe për shti. Okej, të bërë. E bërë dikush tjetër që nuk jeti, do më thonë. Dikush tjetër kush? Po një fëmijë, po një person që ti je shumë. Okej, një sekond. Një person që ka një rrugë të smerveshë. Kemi diçka tash.
Që një shtëpi ka shumë njerëz, ju zënë. Është dhori, groja, çuni. Alla. Gjysmë shumë njerëz, gjysmë gjysmë. Shumë dhori. Por ka një administrator. Por ka një administrator të sistemit, i cili, për shumë më unë kam një shok që do mbinë shti, që dërim e ma një muaj. Unë këti t'i jap akses vetëm të ato pajisin që dua unë të bërej. Pra ky, si user individual, kam mundësi që të komandoj vetëm dritat dhe ekranin. Kaq, absolutisht asin që tjetër. Mund të pyes për diçka? Çka ndodh me bazën e dhënave që përfitohen nga këto pajisje? Çfarë ndodh me bazën e dhënave që përfitohen nga këto pajisje? Që do të thotë, këto pajisje mund të shërbejnë si gjurmim i informacionit që ndodh brenda për brenda shtëpisë të dikujt, të një personi. Dhe më saktë, do të thonë, ky problem që sot po hasët me celularin, që shpeshherë do të thonë kompanitë caktuara, kryesisht shqiptare, e marrin informacionin nga kompanitë e celularëve dhe përpunojnë atë. Do të thonë, ky lloj informacioni arrin dhe përpunohet nga këto lloj kompanie, do të thonë nga një kompani e jashtme, shtetërore apo jo shtetërore? Normalisht nuk e kam të drejtë të gjitha. Nuk e kam të drejtë. Por ky si informacioni gjithi është në një server. Sepse flasim për informacion që është brenda për brenda shtëpisë. Do të thonë, jo jashtë një ambienti publik, flas brenda për brenda shtëpisë. Një kamer ose një detektor që mund të jetë brenda për brenda shtëpisë. Dhe ty në një farë mënyrë të shikoni një pozicion jo komod siç mund të jesh për jashtë. Absolutisht jo. Pavarësisht se unë vetë jam kundër kamerave të brenda në shtëpi, nuk ndiem komod me kamera brenda shtëpi, po jashtë po, që të kemi kontrol situatës. Po dhe këto pamje filmike të kamerave, nuk mund të aksesuar asnjë tjetër, përveç teje. Nuk do përdorësh të sistem. Ky është sistem që është për godina, për shpira. E fundit që të ndodhë ishte me PlayStation, dhe nuk e qohë. Me PlayStation mi po kontrolloj nga prindi i vetë. Një shpërtim që ndodhë, kohët e fundit, e ishte komandullar nga PlayStation i vetë, vetëm për faktin se PlayStation i nuk ka memorje që të regjistroj veprime që të ndodhë, ose komanda që të një për jetë. Që ishte arsyeja, dhe kishim kapë të shpërtimin e komandojnë mund të testeshtesh. Një shërë për. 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 Cila nuk i takon botës e cila që orientuar drejt, po themi eficientës energjis, automatizimit, ose mendimit proaktiv për gjithësitëm, të të poshtë. Ajo pyetje që kisha unë është që a jep sistemi vetë një komandim ose atë lemëron nëse një asensorët e të kumë nuk të punon ose ka i defekt? Pa tjetër. Pa tjetër. Pra, nëse i del tip. Pa tjetër. Në rrasë i kërë... Përve sensorëve të tu, keni sensorin e ujtë. Sensorin ujtë. I cili në qovë se ndjen një pik lakështire ujtë ose një rjedje të vogët dhe ti e ke lidhur me një elektrovalvull. A i jetë direkt elektrovalvën në së komandë që të mbyllë të ujë. Kyllë, kyllë. Po në rrasë se ikën internetë, për shumë, ka autonomi, ose ka në ndryrë tjetër komunikimi këtë sistem? Në qëllës, në qëllë. Në rrasë... Ikën internetë. Në rrasë në ikën e rrëndirë, po, se kjo është një... Dhe, jemi që... Që në prejtë gjithë. Në rrasë se ikën drita... Nuk do dhe absolutisht asin qëtë, ti thjesht vazhdojnë dhe komandojnë sistemi manualisht. Dhe i momentin që do vinë drita. Ose jetë duke funksionuar, ikën dritat dhe jetën prapë dritat. Sistemi vazhdojnë, por në të pozicion që ishte.
Ti po duash më ta komandoshit, në rast se ikim dritat dhe u nisim nga shtëpia, dhe pastaj ikim dritat, se normalisht nuk bëjmë shpilesë të vim prapë dritat. E komandon dhe bëjmë një skenë që në rast se ikim dhe vim prapë dritat, ti shko në këtë situatë. Pra, fikit gjitha. Për më thonë, kur ikim dritat, kjo ngel ndezur, apo fikit automatikisht? Mund të bësh çfarë të duash ti. Pra, bësh i vetë programoshit. Kur ikin dritat, fiket. Kur rritin pra dritat, e vendos ti se si do të veproje ajo. Mund ta kthej në dalin e gjendjes si që ishte para se të ikin dritat, apo mund t'i lej fikur. Okej, kjo është një ripor për programin fillestar, që bëhet ose kështu. Po. Okej, unë po la jenut, edhe dal nga shtëpia me idenë që po ndodhi diçka do ikin do mbyllet çesma për të ikin dritat në atë moment dhe drita s'ka, po uji vazhdon të derdhet si në efekt, të mbyll të ketë një mbytje. Është shumë e thjeshtë kjo zgjidhje. Ka ndonjë bateri për që në momentin që ka një UPS, po më pjesë. Që në momentin që është komandoj thjesht elektrovalvën. Çfarë? Pra ti s'e ke mikro? Një automutilerë dhe një autonomi, ti s'e mund të vendosësh një autonomi të me një bateri me një që për gjysëmore për çfarë në rast të dyre çuditëre që ndodhi kënej. Jam shumë i bindur që shkon në shumë se gjysëmore, sepse konsumi i kësaj pajisje është minimal. Është zero. Po ti duhet të kesh internet. Jo, jo. Edhe interneti mund ta kesh pas ke drita. Çfarë? Prandaj shton. Dhe interneti mund ta kesh nëse të vjen dikush të bëhet kabllin, sepse ke modema që janë bashkë me kartë SIM. Që kalojnë automatikisht në rast se mungon një anë. Ti ke mundësi të programosh që të ishtë të bësh vetë. Me kjerë, ti ke mundësi të bësh vetë të sistem, duke lëvër... Pa tjetër, pa tjetër. Në qovë se ke dje, le temi fat nga audio, fat nga multimedia, fat nga video, si funksionojnë, si integrojnë gjërat, dhe shumë e fjeshtë. Dhe ju zë intervjesi që shumë prashti. Për që e kujë ti marë gjitha? Ti për shdo poqë mund të fusësh fix fotografi në atit poqët, ose atit dryqusit, ose atit fullit. Që ti, jo vetëm ta jo ta lexosh. Se çfarë pa ishte po komandoj, po ta shikosh direkt. Imediatë? Absolutisht nuk kanë pjesë publike. Atë edhe njerëz se si funksionon sistemi. Në rast se ti do ta komandosh. Në aspektin e sigurisë. Atëherë, në rast se unë këtë sistem dua ta komandoj nga distanca, do duhet pa tjetër që të kem akses në përmjet kodeve të serveri kryesor që ka kjo si kompani. Si që është kjo kompani, ka dhe kompani tjera. Ok? Ajo si kompani të shi, nuk ka të drejt, edhe në rast se ti ke problem dhe i shkruan atyre që, dhe që ore kam problem, të duhet në futu ti në remote access, ma zgjidhësh, nuk futen, nuk e kanë të drejtë, është... Ti praktikisht i bje grejon ti profilin të. Pa tjetër. Dhe... Kjo i e një vlerë të shtuar sigurisë. Dhe ke disa vloj pasporte që tarisht të komandosh të si sistem. Ka sistemi që kanë vetë serverin, pa që në vojë për kompani? Kurdo? Që kanë vetë serverin? Po. E ke ti në zotrim të gjithë. Serverin e kam ata? Jo, që të mund tjetë bashkë me serverin. Veç. Nuk mund tjetë bashkë me serverin? Jo, jo, që tjetë bashkë me serverin, po jo serverin tjetë në zotrim të një kompani. Mund të kriosh, në do është ti serverin të. Po, a ke levertimin të gjithë? Kjo është përvarë, pa të përgjithë. Është e pavarur nga kompania vetë, apo është e pavarur nga kompania vetë, apo është e varur nga kompania? Kjo është e varur nga kompania vetëm në rastin se ti do këtë sistem ta kontrollosh në distancë. Pra ti e në Durrës, po këtë e shë nga Durrës, po vjen t'i rande, do këtë e shë dritat.
Qytarisht të komunikosh me të pajisjen, mund të komunikosh nëpërmjet serverit. Por ky sistem nuk punon shumë mirë pa internet. Domethënë ky e do internetin vetëm që ti ta komandosh distancë, kaq. Po çfarë ndodh nëse ti zgjet apo shatë? Nëse zgjet apo ta ta kesh si mundsi, çfarë ndodh? Nëse kush e ndron rrezikshmëria? Nuk ka asnjë rrezikshmëri. Do pra si mund, në çfarë informacioni ka kompania në rast se ti nuk ka absolutisht asnjë informacion. Nuk kam të drejtë të thotë. Mundësi ka për çdo gjë. Mundësi ka për çdo gjë. Jemi realistë. Se, edhe për sistemet e sigurisë. Por po flasim që të arrit dikush, le të themi, një keqdashës të bëj dëm ty në shtëpi, duhet që ai të ketë bashkëpunim me kompaninë që kontrollon serverin, me një gjeni kompjuterash dhe prapë është shumë vështirë, sepse ke kapë pasportat ndryshme që të rëkëtesh. Shiko, edhe e shansi që një, a i du, jetë bashkë me ti dhe shumë një. Për tesë në siguris, e zemë do më thonë që arrejnë këtë të e të kadrë të barierë, të kadrë të pasportat. Ty të vjen dhe një lemrim të telefonin që dikëtë të shputë. Pa tjetër. Dhe ti automatikisht të ndryshon. Dhe që ndonë ti? Ti tjesht ndryshon username dhe passwordin dhe ti ti hap një app pun tjetër. Oke, a je ndryshon për atë e dhe hap një app. Dhe me thënë, kush është dëmi që do të bëjtë e? Qa do të bëjtë? Do në zidrita? A do zike drita? Ndryshon username, ndryshon passwordin. Qëtë këtë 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 Edhe bete pyti i fundit, pëse edhe më qëpë se doni të rinjë rinjë, por... Eshtë dorë kuës. Edhe një pyti, më temë për parë, dhe më në thamë, se që kanë feedbackun e personave që kanë instalu këtë, dhe a ishën më shumë se vjetë, se pak më parë që rrëgjë të rinjë në qëpë se a e kanë kërkuar këtë si sistem dhe thatë që t'i kalohen për strejtë tuaj. Po. Dhe po pyet dhe në thëmë në qofë se doni përgjigjën të këtë pyet e dytë, a ishte më shumë se 10 mund? Në qofë se u të themë që është më shumë se 30, për një periud kohore, dhe temi 4 dhe 5 muaj. Kjo është vetëm gjë që mund të themë, se të themë se kush e ka vërë, të vje kishë. Unë pashë në qofë se doni përgjigjën me numër, jo? Dhe pyta dhe është si ishte feedback për të një personat, dhe më thëmë, dhe tërin e të shparë faze kanë nërëshuar automatizimin. Atire, ishim tre raste ekstreme. Të treja që ishte në njëja, le temi godinë. I cili ishte person që i njifte shumë mirë për sistemet, dhe aji ka përë një të temi kulmi që mund dhe ne të përdojnë. Aji ka integruar televizorat, ka integruar sistemin e audios në shto dhomë, në shto banjo, ka integruar jo vetëm multi-room audio që i të mërë pjesë në audios, po dhe multi-room video. Pra që ti me një abonim marsi satelitor, ti e shikonë në gjitha televizorat e shpisë. Ka i ka bërë të mundur komandimin të ngrofjes, të ftofjes, të dritave nuk diskutohet, komandohen perdet, cilësin e ajerit brënda. Jo, shiko, ka që kishte, se po kishte dhe gjera tjera dhe në e të kondur dhe të janë i bindur. Ka që kishte. Po në një shtëpi të vjetë, modeli vjetë, plasim parendet klasike që janë qëtë. Po. Qëfar avantajës që mund të ofrojë për sistemi? Qëfar? Avantajës.
Po sa avantazhi ka? Flasim për shtëpitë e vjetra, shtëpia e konceptuar nga shtëpitë e vjetra. E shpjegova dhe për përpara që inovacionit e ky sistem, përveç kostove të ulta dhe mundësitë e integrimit që t'i lejon se është sistemi i hapur, një avantazh shumë i madh është që është jo invaziv. Pra ti nuk duhet të shtrosh kabllin e fillimit. Nëse ti do të komandosh këtë dritë që komandohet në qelcë aty, ti mjafton të hapësh qelcin, ta kthej çik më teknike. I merr neutrin dhe fazën, i fut mirë tek moduli, nga aty pasaj shkon te qelci dhe shkon te poshtë. Dhe krijon një sistem deviat këtij me celular me qelcin. Ti normalisht është standard, apo më bëj kë çdo lloj prinde. Patjetër. Patjetër. Jo vetëm prindë, po edhe në fakt prindë qelca. Po çmimi total. Të dy diçka po çmimi total, si shkon në bazë të produkteve që ka afron më shumë, do të thonë në variantin shton dhe shtohet të çmimi, apo funksionon bazë paketave. Ajo është politikë që mund të ndiqë kompania si e shef. Si e marketon kompania në këtë kuptim. Ajo është politikë që mund të ndiqë kompania si e shef, si do të bëj. Por normalisht, ti në qoftë se do bësh te kjo sallë ku kemi 3 drita, ty do duhet 3 sensor. Në qoftë se kjo sallë ti ke 75 drita, ty do duhet 75 sensor. Pra, kosto do rritet. Se ti është ndodhur, do të harmonizojmë me situatën e jetës.